Për herë të parë në Gostivaru mbahet shfaqje për multietnicitetin e përgatitur nga nxënësit e shkollës së mesme teknike Gostivar. Shfaqja titullohej Hajde të përzihemi, një projekt i Irandës nga USAID Maqedonia, që për qëllim kishte tregimin se mund të bashkëjetojmë në një botë më të mirë, pa problemet e përditshme dhe mosmarrveshjet mes veti. Ky ishte prezentimi final nga punëtoria kreative si dhe forum teatri nga nxënësit e kësaj shkolle, i përbërë prej 25 nxënësve të cilët të kanë punuar së bashku 6 muaj për të sjellur produktin e tyre final, duke komunikuar secili në gjuhën e vet e që mund të kuptojmë në njëri tjetrin. Xhevrije Pruci Zajazi nga USAID Maqedoni tha se ideja dhe arritja e qëllimit mes këtij projekti është që nxënësit ta ndjejnë vërtet se sa i rëndësishëm është integrimi, e sidomos integrimi ndërtetnik në arsim në Maqedoni. Të promovohet koncepti i integrimit ndërtetnik në arsim nëpërmjet të projektit të USAID-it për integrimin ndërtetnik në arsim, të cilin ne zbatojmë prej vitit 2012, jemi në vitin e fundit final të zbatimit, mirë po zbatohet në të gjitha shkollat fillore dhe të mesme në Republikën e Maqedonisë. Drejtori i shkollës së mesme teknike Gostivar Ibrahim Hasani tha se ky projekt është privilegj për shkollën që ai drejton, por edhe për tërë komunitetin, pasi tregojmë dhe dim të jetojmë në një shoqëri multietnike. Është pra një projekt i USAID-it, ku ne si shkollë kemi një bashkëpunim të gjatë me këtë organizatë dhe kemi pranuar që të kemi një projekt ku nxënësit tonë të gjitha nacionaliteteve, pra shqiptar, turq dhe maqedonas, do t'japi një shfaqje që të tregojmë se ne mund të integrohemi dhe me këtë veprim ne integrohemi pra si qytetar të shtetit tonë ose të komunës tonë. Deri më tani projektet të këtilla janë mbajtur gjithsej në 15 në tërë Maqedoninë, por sipas aktorit të Goran Ilić, i cili njëherit ka qenë edhe mentorin nxënësve artist, tha se nxënësit e Gostivarit kanë qenë më të mirët gjatë të ushtrimeve dhe prezentimit. Pa projektet za međuetnička integracija go rabotime vo poveće gradovi i nekoliko sezoni, mislim ovo je treta sezona kako se rabote. Инаку секогаш се таргетира одредено школо, тогаш ние доаѓаме како ние сме уметници кои олеснуваат работата на професорите кои исто имаат завршена обука кај нас и доаѓаме 6 пати, да кажеме најмалку 6 пати во текот на процесот, а тие се задолжени да имаат 12 средби со учениците. И можам да кажам дека овде во Гостар на вистина сме многу задоволни од тоа како децата го прифатија овој проект. Се здружија едноставно, стана едно, стана тим, тоа беше првичната цел наша, а потоа да ги вадиме тие уметнички нивни квалитети и да ги развиваме во ова што се вика финална презентација. Edhe nxënësit pjesëmarrës në këtë projekt nga kjo shkollë janë ndarë të kënaqur dhe thonë se posë shoqërimit në shkollë, ata tani shoqërohen edhe jashtë shkollës. Sa i përket punës për projektin që kina përgatit, jam shumë i kënaqur, pasi kam arritur që të bashkëpunoj me nxënës dhe me njerëz të tjerë nga kulturat të ndryshme, nga me fetë të ndryshme dhe etnicitetin me një fjalë të ndryshme. Kemi arritur bashkëpunim maksimal, mendoj se qëllimi i këtij projekti është i arritur. Umblodhëm për këtë projekt, multietnik nga USAID, sepse kishim qëllim të shoqërohemi më shumë, edhe atë mbritëm ne, të gjithë së bashku umblodhëm, edhe bëm këtë prezentim për sot. Gjithashtu edhe tani unë them se di në qytetet tjera, por këtu në Gostivar, unë jam e sigur se qëllimi i kësaj projekt është i plotësuar. Pos në nxënësve dhe mësimdhënësve të shkollës së mesme teknike, në këtë shfaqje prezent ishin edhe nxënës dhe mësimdhënës nga shkolla tjera të Gostivarit dhe përfaqësues nga komuna e Gostivarit. Ndryshe, ky projekt është një nga projektet e shumta të USAID-it që realizon në shkollat e mesme dhe fillore në tërë Maqedoninë e që kanë filluar që nga viti 2012. Qëllimi i këtyre organizimeve është integrimi ndërtetnik në arsim.